pasa që një gut ditë pak me stropë si themi neve. Dhe pikërisht lojtarit i cili ai që zëvendësua që doli e kontestoi pak, ishte ai që shënoi. Pra, Shqiptarët e kishin shansin gutisë më mirë. Kjo spakat ndari, pastaj e tja tha fort dhe TV-i mi e qonë rrjet. Ishte Murata që godi.